Përshëndetje të gjithëve, në këtë intervistë do të jemi me sekretarin e degës së Misto Mames, Ervin Jaupllari, me të cilin do të flasim në disa nga pikat e platformës politike për të ndarë idetë e tij konkrete. Përshëndetje Ervin. Përshëndetje. Së pari të falenderoj që more pjesë në këtë intervistë për ndarë me ne disa nga mendimet tuaja mbi platformën politike të Lëvizjes Shqipëria e Re. Dua të di se si jeni njohur me këtë lëvizje. Me lëvizjen Shqipëria e Re jam njohur në rrethin e shoqërisë time. Dëgjova që flitej për një lëvizje të re që ishte një pjesëmarrje të gjerë të të rinjve dhe në këtë mënyrë edhe unë u bëra aktiv edhe fillova të ndjek lëvizjen Shqipëria e Re. Ju jeni njohur me platformën e kësaj lëvizje, le të ndajmë së bashku një mendim të përgjithshëm se si e konsideroni, si do ta cilësoni këtë platformë. Jam njohur me pikat që ka hedhur për të debatuar Lëvizja Shqipëria e Re me platformën e saj dhe ka disa pika shumë interesante dhe disa që janë tabu për shoqërinë shqiptare. Ka disa pika që janë të mira për ekonominë, për taksat, sistemin e taksave që mund të funksionojë në Shqipëri dhe disa pika që lënë vend për të shtruar debat dhe disa të tjera që janë të duhura për Shqipërinë, sidomos për shtresën e mesme dhe të varfër që është pothuajse 75% e popullsisë së Shqipërisë. Ndalemi pak tek pika e platformës së kësaj lëvizje që flet mbi ekonominë dhe që në fakt është kushtuar një rëndësi të madhe, siç e thatë ju pak më sipër, duke sjellë një sistem të ri, duke futur koncepte të reja. Ju si e mendoni? Duke parë bizneset aktualisht dhe sistemin e taksave që funksionon në Shqipëri, dhe bizneset nuk e dinë sa taksa duhet paguajnë në këtë sistem, gjë që është shumë e vështirë. Më është dukur një një zgjidhje e vërtetë e arsyeshme për sistemin e taksave që paguan taksën në fillim të vitit dhe kjo bën të mundur që një biznes ta di sa ka për të paguar çdo fillim viti dhe të vazhdojë biznesin e tij përgjatë gjithë vitit, duke mënjanuar fitimet dhe koston që ka vetë biznesi. Një pikë tjetër shumë e rëndësishme e kësaj platforme është lufta për korrupsionin. Le të flasim konkretisht në sistemin e drejtësisë shqiptare, a ka vend për ndryshime aty dhe çfarë duhet ndryshuar me patjetër? Në lidhje me sistemin e drejtësisë, është shumë e drejtë që Lëvizja Shqipëria e Re është bazuar mbi sistemin amerikan dhe kjo përbën një përparësi ose mund të thuash një risi në qoftë se zbatohet në Shqipëri, pasi shumë gjykata nuk arrijnë të kryejnë funksionin me ligjin aktuale dhe besoj se anëtarët e gjykatës së lartë duhet të zgjidhen nga populli dhe të mos kenë as deputetët, as gjykatësit mos kenë imunitet, po të jenë përpara ligjit të jenë të gjithë barabartë, si i thjeshti, si njeri i thjeshti dhe ai që është në pozitë drejtuese. Përmendët disa nga pikat dhe i cilësuat si tabu, cilat mendoni se janë ato? Disa nga pikat që janë tabu janë ligji për femrat, që femrat duhet mbrojtur dhe poligamia. Nëse neve e lejojmë që një femër, nëse një femër rrihet apo keqtrajtohet nga dikush, a do ta gjykojë këtë femër nëse vetë kjo femër ka bërë një gabim dhe ka shkelur ligjin? Mënyra se si do veprojë ligji mbi këtë femër është diçka që bie në kontradikt me vetë ligjin. Edhe edhe çështja e poligamisë, vërtet shteti shqiptar ose popullsia shqiptare në zonat kufitare martohen me me serbë, me grekë, me maqedonas, por kjo ndodh për shkaqe ekonomike, gjë që vetë platforma duhet duhet të gjejë disa pika që të gjejë mënyrën që në zonat kufitare të rritet, të bëhet ç'është e mundur rritja ekonomike dhe punësimi dhe emancipimi i shoqërisë shqiptare, i zonave kufitare. Për këtë është diçka që këtu në në kryeqytet nuk e pranojnë femrat ligjin e poligamisë, kurse në zonat kufitare jo se nuk mund ta pranojnë, por duhen gjetur pikat ku çelësi që duhet të kapi këto pika. Disa nga pikat i cilësuat si të domosdoshme dhe në fakt do flasim për një gjë shumë të domosdoshme për rininë dhe ndalemi te punësimi. Kjo platformë thotë që në administratën publike të punësohen individët deri në moshën 45 vjeçare dhe më pas të japin kontribut në sektorin privat. Ju jeni pro kësaj pike dhe si mendoni se do ndikojë kjo në punësimin e të rinjve? Unë jam pro kësaj pike në disa pika të saj, por në disa pika pastaj është diçka e veçantë sepse Vërtet mund të heqësh në administratën shtetërore personat që janë mbushin moshën 45 vjeç, por ka ka specialistë ose ka njerëz që janë pika kyçe referimi për atë siç janë në sektorin energjetik, në sektorin e arsimit, në shumë sektorë të tjerë, që janë vërtet janë inxhinierë ose janë profesorë që janë të vërtetë të domosdoshëm për atë profesion. Pastaj ka disa pika të tjera pastaj duhet të hiqet në në mënyrë të domosdoshme që ligji aktual thotë një profesor që ka gradën profesor doktor mund të dalë në pension kur të dojë. Kjo besoj se është pak e tepruar. Vërtet shkon në në limite, sepse ai vërtet shkon në moshën e tij 70-80 vjeç, po Vetë shkenca ka treguar që personi po arriti deri në 65 vjet fillon e bie, jo më tani që kemi akoma aktual, kemi 70 sa vjeç profesora doktora që japin edhe i kemi dhe në Akademinë e Shkencave gjë që ata vetëm sa arrijnë atje edhe marrin atë rrogën e tyre. Ervin, të falenderoj për gjitha mendimet që dhe, është gjithashtu shumë e rëndësishme të marrim zërin e të rinjve dhe të marrim mendimet e tyre konkrete mbi këtë platformë. Faleminderit juve për mundësinë që më dhatë për këtë intervistë dhe suksese Lëvizja Shqipëria e Re.